Si fatmirësisht pa persona të nduar dhe duket sikur në qendër të kësaj ngjarje është administratori një shkolle private këtu në qytet. Kolegun Sokol Dema do të kem në komunikim të drejtë për drejtë në lidhje me gjithçka ka ndodhur dhe detajet deri më tani, por edhe dëshminë pra të administratorit në lidhje me atë se çfarë i ka parë. Sokol, jemi në komunikim së bashku ndodhi në vendin e ngjarjes. Cilat janë detajet dhe dhëna deri më tani? Çfarë ka ndodhur? Në fakt, andi rreth orës 10:30, administratori i shkollës Wilson, 63 vjeçari Lulëzim Masha, po lëvizte nga shkolla e cila është në kodrat e liçenit artificial, po lëvizte në drejtim të Unazës, pra të kryeqytetit. Sa po kam rritur pothuajse në dalje të nënkalimit që ndodhet pikërisht në vendin ku unë jam aktualisht, një iri është afruar pranë automjetit që po lëvizte me Mercedes Benz ML dhe ka qëlluar 3 herë me pistolet. Dy prej plumbave kanë qëlluar automjetin që po lëvizte pra 63 vjeçari Masha, ndërsa një tjetër ka përfunduar në hapësirat e tjera të ambientit. Për fat të mirë, 63 vjeçari nuk e ka kapur asnjëri prej plumbave. Nga ana tjetër, agresori është larguar më një herë në drejtim të paditur, ndërsa deri në momentet që flasim, akoma nuk është arritur të identifikohet nga ana e policisë, pasi ka përfituar nga rrugicat e liçenit artificial dhe pa diskutime edhe për shkak se në zonën ku ka ndodhur edhe ngjarja, nuk ka kamera sigurie për ta filmuar pra dhe për të kuptuar mbi identitetin e tij dhe për kapjen e tij. Pa diskutim që në kërkim janë shpallur në fakt në kërkim të tij janë disa patrulla policie të cilat kanë bërë kontrollet të shumta rreth e përqark zonës ku ka ndodhur ngjarja, por edhe në daljet dhe hyrjet e kryeqytetit, por ajo çfarë duhet teksuar është se deri në momentin që flasim akoma nuk është arritur që të identifikohet dhe të lokalizohet. Nga ana tjetër është shoqëruar për në polici për të marrë në pyetje pra 63 vjeçari Masha, i cili ka pretenduar se nuk ka dieni se kush është pra personi i cili e ka i qëlluar. Në dëshpinë që te kemi arritur të zbardhim në përpara hetuesve, ai ka deklaruar se po lëvizte me automjetin e tij dhe nuk kishte asnjë dieni kush ishte personi që kishte qëlluar. Në fakt ai ka treguar mbi atë çfarë ka parë, të paktën për sa i përket pamjes së agresorit, pak a shumë një 25 vjeçar ka theksuar pra administratori i shkollës Wilson, i cili nuk ka folur, por thjesht ka qëlluar dhe më pas është larguar në drejtim të paditur, pra me këmp, nuk ka qenë i shoqëruar me asnjë tjetër automjet apo motomjete që në rastet e ngjashme përdorin kryesisht agresorët. Plumbat janë qëlluar nga një pistolete kalibrit të vogël, nuk ka qenë i pajisur me silenciator dhe pra 3 herë që ka tentuar që të qëlloj, vetëm 2 prej plumbave kanë arritur që të kapin automjetin tip ML të 63 vjeçarit dhe më pas është larguar në drejtim të paditur. Mbetet e paqartë shkaku kryesor pra që ka çuar në këtë atentat, nëse mund ta quajmë në këtë formë, pasi 63 vjeçari ka deklaruar se nuk ka patur probleme pra me persona të tjerë dhe akoma mbetet e paqartë pra arsyeja që ka çuar deri në tentativën pra për ta eliminuar atë fizikisht. Sokol, edhe 63 vjeçari mundi që ka ndodhur ngjarja ka qenë i vetëm, po edhe autori dyshohet që të ketë vepruar i vetëm. Dhe nuk e di dëshmitar apo të pyetat e pak më herët, megjithëse në fakt 60 dëshmitar apo në kamerë sigurie, ndoshta ajo mund vërtetonte le të themi të gjithë dinamikën, nëse është administruar deri më tani. Në fakt, përsa e përket lëvizjes, ka qenë kreti vetëm në automjet për gjatë momentit kur po zbriste pra pikërisht nga kjo rrugë ku po vinte nga shkolla Wilson, ndërsa pa tjetër që ajo çfarë po punohet është për identifikimin e autorit përmes kamerave të sigurisë, jo në zonën ku ka ndodhur ngjarja, pasi nuk ka kamera sigurie rreth e përqark, për shkak se është kryesisht një rrugë, kryesisht edhe pa ndërtime, por edhe bizneset janë një sipërfaqe, nëse do ta quajmë, pak më të largët dhe siç duket
momentet kura ka qëlluar pra në drejtim të automjetit nuk janë filmuar, por gjithsesi po punohet me survejimin e kamerave të tjera në distancë më të largët për të kuptuar të paktën drejtimin nga ka marrë agresori dhe për të bërt mundur identifikimin e ti. Gjithsesi, deri në momentet që flasim, akoma nuk është bërë pra identifikimi. Në vend ngjarjes duket se ka patur disa dëshmitar, disa persona të cilët po lëviznin dhe janë marrë në pyetje nga ana e policisë, por nuk është se kanë ndihmuar shumë në lidhje me hetimet, pasi asnjë prej tyre nuk ka qenë i përqendruar dhe i vëmendshëm në atë çfarë praktikisht ka ndodhur dhe nuk kanë bërë të mundur edhe identifikimin e autorit i cili ka qëlluar pra me tre plumba në drejtim të automjetit tip ML Mercedes-Benz. Njësip, 63 vjeçari nuk është lënduar, plumbat nuk e kanë prekur, e themi fatmirësisht nga kjo ngjarje. Jo, absolutisht, asnjëri prej plumbave të qëlluar në drejtim të automjetit të tij nuk e ka kapur në asnjë pjesë të trupit, çfarë praktikisht mrekullisht i ka shpëtuar pra këti atentati, pasi mund të kishte rezultuar edhe fatale plumbat e qëlluara nga ana e pistoletës, por duket se agresori nuk ka qenë kaq perfeksionist, nëse do ta themi ndryshe, në kur ka qëlluar pra në drejtim të automjetit dhe nuk ka arritur që ta kapë në organet e tij, çfarë normalisht ka qenë krejt e thjeshtë edhe marrja e tij në pyetje për të kuptuar mbi dinamikën e ngjarjes, por gjithçka çfarë nuk ka zbuluar është ndonjë konflikt i mundshëm që ka çuar deri në këtë shkrehje pra të pistoletës në drejtim të automjetit të tij me të cilin po lëvizte. Qartë mirë Sokol, të falenderoj për momentin në lidhje me detajet që përsollën së bashku për këtë ngjarje. Faleminderit. Faleminderit. Ishim me kolegun Sokol Dema, këto ishin detajet për në lidhje me një atentat që është regjistruar gjatë ditës sotme në afërsitë zonës së liçenit.